Ndërhyrjet e Rusisë në zgjedhjet amerikane të vitit 2016 ishin një akt i luftës hibride. Nga ana e Moskës, deklaroi sekretari amerikan i shtetit Rex Tillerson. Presidenti Donald Trump e ka thënë qartësisht disa herë se dy vende si Rusia dhe SBA nuk mund t'i lejojnë vetes të mos kenë një marrëdhënie të frytshme, por sot nuk është rasti dhe ne e dimë të gjithë pse, tha ai gjatë një mbledhje para funksionarëve të Departamentit të Shtetit në Washington, ku prezantonte bilancin e tij në krye të diplomacisë amerikane. Rusia ka vendosur të pushtojë një shtet sovran, Ukrainën, dhe Rusia zgjodhi në mes një lufte hibride të hyjë në procesin demokratik këtu dhe më pas edhe në vende të tjera, theksoi ai. Shprehja luftë hibride është përdorur zakonisht për të përshkruar operacionet ruse në Ukrainë, ku përdoren shërbimet speciale dhe dezinformimi. Shërbimet sekrete amerikane që prej një viti kanë dalë në përfundimin si Rusia e Vladimir Putin ishte përpjekur të influenconte votuesit në vitin 2016 nëpërmjet curmeve kibernetike dhe një fushate të gjerë propagande.